Departamenti Amerikan i Shtetit ka reaguar pas deklaratës së presidentit serb Aleksandar Vučić se Kosova ka shkelur marrëveshjen e Washingtonit duke bërë kërkesë për antarësim në Këshillin e Evropës. Kosova dhe Serbia janë shtete sovrane, të cilat kanë të drejtë të zgjedhin vet prioritetet e tyre për politikë të jashtme. Ës shprehur një zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit për zërin e Amerikës. Në shtator të vitit 2020, Kosova dhe Serbia nënshkruan një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike, e një si marveshja e Washingtonit. Marveshja ka pasur synim të rrisë apsiren për bisedime dhe kompromis mes Kosovës dhe Serbis, qëfar ne besojmë se përbun interes strategik për të dyja shtetet, është preur Departamenti Amerikani shtetit. Ne vazhdojmë të besojmë se dialogu për normalizimin e mardënjeve me ndërmjetësimin e bashkimit e Europian është kytë për të dyja shtetet në mënyrë që të japin rrug të ardhme se Europiane. Ne bëjmë thirje për pjesmarje urgente, fleksibil dhe serioze në këtë proces ka thënë më tej Departamenti Amerikan i Shtetit. Marrveshja e Washingtonit e arritur më 4 shtator të vitit 2020 në shtëpinë Bard, e bardhë u nënshkrua në praninë e ish-presidentit amerikan Donald Trump. Në këtë marrveshje Kosova ra dakord për një moratorium një vjeçar mbi përpjekjet e saj për t'u antarësuar në organizata ndërkombëtare, ndërsa Serbia ra dakord për një moratorium po ashtu një vjeçar mbi fushatën e saj kundër njëjeve të Kosovës si shtet.